qelli lotoi këtë mëngjes. A thua se u bënjësh me dhimbjen që të afërm dhe kolegë përjetuan për humbjen e nën komisar Saimir Hoxhës, rënë në krye të detyrës. Në nder të dëshmorit të ADU-t u vendos një yll në memorialin para Ministrisë së Brendshme, krah 224 yjeve të tjerë, dëshmorë të policisë së shtetit. Është një kohë gjatë që se është vendosur ylli më parshëm dhe në një kuptim është lehtësim që në gjithë morinë atyre yjeve në atë mur në këto vite numri I rasteve tragjike është më pak se sa gishtat e një dore. Por ana tjetër statistika nuk ka asnjë rëndësi sepse qoftë dhe një jetë vetëm vlen sa të gjitha jetët kur ajo humbet. Para nënës dhe babait të moshuar të Saimirit, para gruas që tashmë do të duhet të përkujdeset për rritjen e dy fëmijëve të mbetur pa baba, kryeministri Rama tha se fëmijët e tij nuk do të jenë kur vetëm. Natyrisht që 170% e pagës babait për fëmijët nuk thot asgjë në raport me humbje. Natyrisht që as ato 50 milion lek që ne I akorduam familjes me njëherë nuk thon asgjë në raport me humbjen, por sidoqoftë është një lehtësim të mendosh se fëmijët do të jenë shoqëruar për dore, jo vetëm nga nëna, jo vetëm nga gjyshrit, por edhe nga shteti, dhe nuk do t'ju mungoj absolutisht asgjë, njësoj si kur babai ishte në jetë, natyrisht përveç mungesës ti cilën as kushkane nuk e zëvënson dot. Nën komisar Saimir Hoxha u qëllua për vdekje nga 21 vjeçari Aldi Rama dy ditë më parë në zonën e Kune Vajin, ndërsa ishte në aksion për razgjësimin e parcelave të mbjella me kanabis.